Këto në studio, një mik të vjetër, a i quhet Arben Imami. Ben Imami, mirë mbroma. Mirë mbroma. Kënaqësi që më riktheve në studio, Ben, kështë e marë mali. Po, edhe viti gjatë, pandemija gjatë. Pandemija gjatë. Kishim kopo o pa? Edhe pauzat gjata. Ben, si kishën? Mirë, normal. Shëndetje mirë. Mirë. Të kam parë kohët e fundit që ke dalë në konferenca shtypis bashku me grupin e PD-s. Dhe si shle për PD. Për PD, fal, grupin për PD. Dhe si mrova herën e fundit Ben, e la e thashtu në studio, që këtë javë do kemi Ben Imami në studio, da be misionin po, Benin. Po, më njoftove publikun pa më njoftuar mu, po onë e kam detyrim vitë aty kur njofton të publikun tënd. Jo, jo, të kisha njoftuar. Jo, jo ta mamë. Ka ndonë mbrapa? Më mbrapa. Isha i bindu që nuk do ma prishje. Ben, në fakt, u tëftova sepse aktualiteti në këto momente është i nxehtë, dhe ti e një nga, po themi, personazhet kryesore që po prodhon aktualitet në këto momente, për gjithë ata që se mbajnë mend, ti Arben Imami së bashku me një grup tjetër të Partisë Demokratike që quhet grupi për PD. Për PD-n keni dalë tashmë disa konferenca shtypi pas zgjedhjeve të 25 prillit ku opozita humbi sërish zgjedhjet dhe Rama fitoi një mandat të tretë dhe kërkoni dorëheqjen e Lul Bashës. Po para kush ky thelbi? Nëse unë thash unë po për ta mbledhur, mund ta prezantosh edhe kështu, po. Po mund të ma thuash ti thelbin pak. Thelbi është që Partia Demokratike ka nevojë për një reformë të thellë dhe serioze, qoftë në rrafshin e personelit, propozimeve, rrugëve të përfaqësimit të njeriu, qytetarit në parti, në parlament, në pushtet lokal dhe kudo. Ka nevojë për një reformë të thellë, të brendshme, të rregullave me të cilët funksionon një parti, se dëgjoj edhe këto ditë që një parti mund të funksionoj edhe pa rregulla, po kjo është bota e kafshëve, nuk është bota e njerëzve. Po. Edhe atje ka rregulla. Janë rregullat e më të fortit, do më thënë e dim, zinxhirit ushqimor. Tu nuk flasim për zinxhir ushqimor, këtu flasim për zinxhirin e arsyes. Epse fatkesish unë mendoj që edhe në botën e njerëzve, Ben, padyshim që ne jemi njerëz, kemi edhe aspektin ton biologjik, të kuptoj, por gjithë historia jonë e qytetërimit tonë në këto 3-4.000 vjetë të fundit, pak të është përpjekja për të pasur më shumë arsye, për të komunikuar, për të pasur regula, për të pasur ligje, sepse këto na bëjnë të mundur bashkëtesën. Pra, do të flasim për një reformim, flasim për një reformim, e cili duhet këtë në qëndër përfaqësimin një, pa dyshim që edhe një gjë është shumë rëndësishme. Nuk mund të ketë një vend pa opozitë. Një vend ku nuk funksionon opozita, ku opozita nuk krijon një rrezik aktual të vërtet për shumicën që qeverisë, shumica është e pakontrolluar në analizë të fundit. Dhe fakti është që nuk ka qenë një qeverisje për të lavdëruar. Mos themi fjalë tjera, po themi një qeverisje me shumë problematika. 4-vjeçari i parë që komplet i gjithë që thjesht vetëm hashash. 4-vjeçari i dytë është investimi i atyre parave. Grabitje e pronës, mos respekt për opozitën, dhunë policore shpeshherë. Edhe kundër të opozitës, edhe shumë edhe kundër me rastin elektrikut, me këtë, me atë 38.000 njerëz kanë hyrë çaj në vitin 2015, po themi, me që po flasim për mandatin e parë. Në 2015 në një vit janë futur në burg 38.000 njerëz. Me një arrestim, me një shoqërim. Kjo është mandati i parë. Ky është mandati i parë. Mandati i dytë, mandati i dytë nuk është më i mirë se i pari nga pikpamja e lirive. Por me këtë në analizë, në këtë pikpamje nuk kemi një diferencë, po themi me shumicën e PD-s. Me Bashën. Edhe me Zotin Basha, po ashtu. Problemi është që si reflektohet, si punohet, si mund të krijohet një forcë që tjetë më e mirë se PS-ja dhe qeverisja e PS-s. Në qofë se ne do të mund të ngrem PD-n, një PD e cila tjetë më e mirë se PS-ja, të premtoj një qeverisje më të mirë se sa PS-ja, ajo mund votohet. Për ndryshe jo, fakti është që 2017 dhe 2021, qani, fakti është që është 26% pjesëmarja, është po njësoj. Pra, Partia Demokratike në këto 4 vitet fundit, nuk krijoi dot absolutisht asnjë moment frymëzimi shpresë. Ata që kanë populli votoi, se edhe këta vajta me shpresën që do të arrëzoj populli. Populli e bëri të tin. Po ai çfarë duhet? Kush ishte kundër votoi? Problemi është kush është pro diçkaje, për të ndërtuar diçka. Ata nuk dolën. Ata, po ata me sa duket nuk kanë dalë, nuk dolën. U troqën në 2017 dhe nuk dolën prapë. Ben Imami, pse nuk bëhesh ti shefi i opozitës? Kush?
Se nuk bëhesh ti vetë, Arben Imami, shefi i Partisë Demokratike. E para punës... Se nuk hynë një garë për ta marrë ti Partisë Demokratike. E shofë edhe aty unë që ti... Qanë ti... Jo, unë u bëja zhjetë... Unë e këptoj, e shofë aty shefi i opozitës, pikpyetje, e shofë që do të hapësh një telenovel... Jo, është një provokim... Për klanin, që do një produksion të rritë klanit, unë e kuptoj këtë, se nuk i mjaftojnë ato turket edhe spanyolet. Ajo që do të themë unë është që... Kur mund të bërim nuk... shqiptare, zot Imami? Jo, më mirë shqiptare. Më mirë shqiptare, besë. Edhe shumë mirë edhe me figura reale, se bë si, si reality show. Nuk ben, ben, si... Do të kontribuoni për këtë. Ben, një sekund që mos hedhim... Do të vele vërtet. Ben, që do të përgjigjem. Jo, po që mos lëshëm errësirë kot, ose mjergu, kjo pyetje, kjo është pyetje. Nuk është konstatim që unë bëj. Është pyetje. Është pyetje ime. Kjo është pyetje jote. Besoj jam korrekt apo jo? Se ka i pyetje në fund. Ti që jo. Ti që merakli për gjuhën, për... Pyetja jote është mos vall, Arben Imami është ky, nuk është saksisht kjo. Me gjithë atë s'ka bëhet diskutojmë. A mund të jetë shefiri opozitës dhe ftoj dhe... Më falë, unë... Berë, më falë, se konë të bëjmë dialog. Ftoj dhe të rishikusit që janë të shumë të momente që në ndjekin, vetëm Shqipëri po, dhe në Australi, që vëndë të reagojnë në rjetët sociale diare që ledjo e nëzjerë e pasere, por mund të shkuajnë dhe mesaj të numri celularit që përdoj gjatë emisioni 068-20-02-868, shënoj mirë, se e di që nuk e kapes, se i nga dalë të kupton dhe Herpasere përton, shënoje, 068-20-02-868. Edhe jep dhe ti mendimin tënd, angazhohu, se do vdesësh pasaj, do vdesësh kotë si një legym, si një perime kotë, angazhohu dhe jep një mendimin tënd, thuaj, po, Ben Imami shefi i opozitës, ose jo, Ben Imami nuk më pëlqen ti e shefi i opozitës. Pra ke këto dy opcione, pyetje dhe ke në ekran, më thjesht se kaq, nuk ta bëj dot jetën më të thjesht se kaq, nuk mundem më. Po mendoj vetëm për ty, ditë e natë. Jep një përgjigje. Po apo jo, si mendon për Ben Imamin? Ben Imami është tu për sqaruar gjërat e veta, po ne kemi drejt të pyesim. Ben Imami, pyetja ime është e thjeshtë, para se të përgjigjesh për këtë, unë jam kurioz ta di, si do i përgjigjesh gojët e ligëve para se jap fjalën Culit, jap mendimin e tij dhe për të kuptuar ku ndryshon Ben Imami nga Lulbasha. Pra kur them Ben Imami, jo personi, po idetë e tij, çasja e tij. Nuk kam ardhur për të krahasuar me kënd. Jo, fakti që ti thua duhet që Basha i momentin e caktuar të hapi kraun. Unë do të kuptoj pse ai të hapi kraun dhe kush do vit çdo bëj tjetër ndryshe nga Basha. Kjo është pyetja ime. Pyetje. Para se ti përgjigjesh sa pyetje kam një pyetje tjetër. Si do të përgjigjesh gojëve të Liga lart e poshtë që thonë që grupin tuaj, jo për ty personalisht, po grupin për PD-n janë të shtyrë ose stimuluar direkt ose indirekt nga Edi Rama për të krijuar këtë lloj po themi mjegullnaje, këtë lloj përçarje në opozitë partinë. Ma thuaj me dy fjalë, Ben. Tashti... Besot ti këtë gjuar. E kërkon konfidencialisht këto, apo e kërkon... Konfidencialisht me konfidencialisht. Kjo të ka karakterizuar gjithmonë. Konfidencialiteti. Nuk mundem të mund jo, të qeshë. Se kjo është një histori shumë e bukur, kure me ndonë, do me thëmë. A i lë këtër palë zjedhje, a i nuk ka lidhje, kurse tjërë të kanë. E atë bëj një shpikimin për qef, jo për biset. Gjerat, kjo është e vërtet. Do të themi një gjithë vërtet, ma beso. Më thuaj. Që nga 17 maji, famshëm, Ramës i ka hyrë të merri nga Basha. Kujtoja 7 maj, se njerëzit nuk është e mbajnë mendë, 7 maj 2013. Ullën dhe bën një marveshje. Kur bën një marveshje, po. E kupton? Dhe i bëri magji, i morë gjysmë në qeveris... Basha Ramës. Basha Ramës. I morë gjysmë në qeveris në tavolin. Bile thuët, kjo është e vërtet që është thënë, po thuët që e ka thënë Rama. Po? Ka thënë, ti e idhulli imi, ka thënë. I ka thënë Rama Bashës. Po. Edhe, ja ka thënë pikrisht sepse i druhej. Mbasi humbi zgjedhjet Rama të 2017-s, pasaj ishte e qartë, organizoi një grup madh brenda Partisë Demokratike për ta përçar Odhi Jozefinën, Astritin, Ridvanin. E ky është realiteti i imagjinuar që përçar. Edhe këtë duash ti në mënyrë që, domethënë, tërzonte Bashën se Basha ishte fitimtar. Qartë. Kur në 2019, a kjo është e sigurt pastaj. 2019 kur Basha pa dalë zgjedhje fitoi 85% të votave, aty u tmerrua, thonë që në bunkerin e Surrelit ka hapur një bunker të vogël mbrojtjes atomike dhe kur del Luli takoi ndaj shit së djathi, kupton? Ikën me vrapa ndje. Aman i thon ditë se kanë në gjumë. Jo, thonë edhe në gjumë e kam frikë. E çer jo kujtë. Kjo është edhe 2021-shi. Një sekond. Dhe Rama tashti po përpiqet për çaj Partinë Demokratike që mos humbi edhe një herë 2025-ën. Puna është shumë e thjeshtë. Ja, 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 meriton një big up. Jo për gjë shumë skenar imagjinarish dhe i papar. Kjo meriton një big up për Ben Imamin. Bravo. Bravo.
Ja bile dhe. Bigavo Beni Mami. E, ishte aktor që jetë përqenjë këto? Jo, për aktri mund të kësha bërë më mirë, po të tha Shqip për të kuptuar, për të kuptuar se nga një nuk i kuptojmë drejt për drejt gjërët, por kur i themi nga e kundërta, e kuptojmë më kollaj, e kuptojmë më letësisht. Jam dëkort me të këtë. Jam dëkort me të këtë. E ke parti që i thot, qane, e ke parti që i thot, është djali mirë, për bëgjit Në fakt, nuk jemi për asjen me të syrë, nuk jemi për të analizë. Unë, do më lehonë të t'ja bëjë një kompliment. Dy momentet më të bukura që kam parë televizionë shqiptar, janë një, kur ishte një tavolinë në një televizion tjetër dhe qere kore nuk pushonin do të sqeshurin. Ishte curi të jukur akivit. Nuk e di e ishte. E pash do të mbajtëman. E pash ato. Ne qeshni me... Jo, e di unë qeshni me njëri tjetërin. Unë së mbaj mund të qeshni... Do më dojnë e kam fjallë për ata që qeshni. Pas i the ti që lufta të fëllojsh. Problemi është që... Problemi është që... Ne se mund se si arrojnë e bukura jo. Problemi është që këtë... Do më thënë... Nuk është më... Berishën e Sulmonin. Nuk kanë lëm fjallë pa i thëmë. E urrenin shumë. Por edhe donin shumë. Problemi është që këtë nuk e urren njeri me këtë talen. Nuk fiton dot. Unë e kam ditur para 2 vjetësh. Në momentin që është bërë qesharak, është qesharak, është thjesht qesharak. Nuk fiton dot. Në qoftë se duam të mbajmë një lider që nuk bën, është djali mirë për punë tjera, ka bërë punë shumë mirë në vende tjera. Nuk e kam. Nuk kam gjë personale me të. Por, në atë figurë, për këtë histori që krijoi në këtë vite, nuk na zgjënjen asnjëherë. Asdje nuk na zgjënjeu. Ë? Dje pse? Dje shkoj në dy vende, shkoj në komunitetin musliman, shkoj edhe te Bektashit për Bajram, edhe nxori këtë të Bektashive. Kur dihet që Bajrami është spari i sunnive muslimanë shqiptare. Është sunnitëve. Këto janë, domethënë, bëjnë në shkurt, Basha nuk të zgjënjen. Oj, më bë dëgjoj. Orçer, kje mund një këtu qësë, sot bëhen gjingla plak. Më dëgjën gjingla plak. Ndrojër pasere, pa. Kje më njëtu qërës do të vrasë. Kështën se sot jam në një formë të përparë, po. Kështë ma mali për Beni Mami, më të në dritër. Me qëra fjala, jo kështë ma mali për tërë. Me qëra fjala, Ben, më lehet të them dy fjalë për asë ja fjala në Curit, me sigurin që edhe Curit do të ketë, me sigurin 2-3 pyetje. Ne do jemi bashkë dhe rorë 21, kam rorë dhe solari makinë sot. Sa është ora Curit? Dhe 21, 17 është tani. Po, jemi akoma, po, dhe 21, 20 jemi me Berin. Ben, le të themi dy fjalë për i publik të ri që vjen rishtazi në votime që janë ta 16-17 vjeçarë dhe që ndoshta janë indiferent. Të bëj prezantim fare të shkurtër, Ben ti ke lindur në Tiranë në 21 janar të vitit 1958, që bie, në mos gaboj, ti je fiks 60 vjeç. Jo, edhe diçka më tepër. Jo, fal 63. E ngatrova, se 53 jam vet. Unë jam 68-a. 63 vjeç dhe nuk i tregon fare komplimente. Komplimente. Ke qenë pedagog në ILA, ç'është ILA do thoni, ju është Instituti i Lartë i Arteve Zoja Zotri, kur ju bashkon në lëvizjen studentore të vitit 90, një nga pjesëmarrësit të takimit me Ramizalin, ka mbetur në memorien kolektive takimi që ti ke bërë me Ramizalin atë kohë, sa herë që shfaqen dokumentarët asaj kohe, i gjithmonë atje Ben, dhe një nga themeluesit e PD-s dhe nën kryetari i saj. Në zgjedhjet e vitit 91, Beni Mami, ti ke marrë mandatin e deputetit si dhe postin e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Një vit më vonë, Beni Mami, doktori Berisha ju përjashton nga PD-ja dhe së bashku me Eritan Cekën, Presh Zogajn dhe disa të tjerë, keni krijuar PAD-n, Partinë Aleancë Demokratike. Duhet thënë që PAD-ja ishte çarja e parë e demokratëve në atë kohë, që atëherë ka filluar shizmat. Je zgjedhur deputet në zgjedhjet e vitit, këtu të ngatrohem me siguri, 95 ka qenë viti parë, po 92? 92, 91, 92 me PD-n kam qenë deputat. 91, 92, pasaj 97, 2001 ishën me Aleancë. Bravo, pasaj 2005. Pasaj 2009, 2013 me PD-n. A 2005 nuk u zgjodhe, Ben? Jo. Edhe pse 2005 duhet të thënë ishte rikthimi jot në PD? Po, por për shkak kondicioneve edhe të historive të mëdha, do më thënë që ishë shpikur, ka qenë një këthimi vështirë, vetëm që ka qenë një këthimi vështirë, por ka qenë një marveshje serioze dhe burore, jo me letra, dhe më thënë që i detë për bashkëta që duhet i qenë përpara. Gentleman agreement. Si duhet anglisht, gentleman agreement?
Po, gentleman agreement, le temi, dakor, një marveshje, do më thënë një marveshje fjale. Po, qartë. Punojmë për diçka të përbashkët, sepse Shqipëria në 2005 ishte në një pozicion me të vërtet vështirë. Pastaj bashkëkryetari i Komisionit Parlamentar për Hartimin e Kushtetutës, bashkë me Sabri Godën, dhjetë pas, Sabri që se na shikon, andaj lart, po, mbeni mamin jemi. Një mik i mirë, një njeri nga i cili mund të mësohet. Mund të mësosh kur ke mend për të mësuar, kur do të mësosh. Në vitet 97-2003, Ben Imamit i ke mbajtur postet e Ministrit të Reformës Legislative dhe Marrëdhënieve me Parlamentin, Ministri i Drejtësisë, Ministri i Pushtetit Vendor dhe Decentralizimit, Ministri i Mbrojtjes në fund fare. Në vitin 2005, uftove nga Berisha që të ktheheshe në PD, si që thamë pak më lartë, pas rikëthimit të emrorës si shefi kabinetit të Berishës në atë kohë Ben Imami, postë të stilin e mban deri në zgjedhje përgjishme të 2009. Por pas kësaj karriere, të sukseshme politike, duhet thënë, ti ke qenë një ndër, do ta them të gjithë, sepse unë atjet kam pas shumë xham, fillimet e mia me ty ka qenë te filmi, ke qenë aktor, ke qenë aktor i një nga aktorët më të... Jo, jo, vërtet. Po, po mirë, dakord. Dhe ka mbetë memorien kolektive dhe ajo, e mba më beson në çdo stin. Po, sigurisht e bën. E, super filma i, ti ke qenë atje brenda, po ti nuk e kupton se çfarë efekti ke krijuar jashtë. Se s'ishim akoma, s'kishin filluar akoma ndryshimet, dhe ai që film shumë modern për kohën. Le ta themi apo jo? Po. Do të thëmë, Ben, e di që s'ke qef t'i rikëthesh atyre vitin e po. Jo, nuk është qështë e qefi. Do të thëmë që atere t'i u bërë e njërë për publikun e gjerë. Do të thëmë dy fjallë që s'kam folur në njërë. Nuk kam folur për se është një profesion që jo e më larguar 30 vjetë dhe unë e shofë shumë largë. Po pra, brënda te e a i është, nuk është. Jo, do të thëmë dy fjallë për rëndësinë ati filmi, me që edhe është përmendur shpesh, nuk kam folur kur. Me Anisa Markajani. Do më thëmë, ishte filmi i parë dhe besoj këtë gjë e kuptova drejt. Dhe bëra mirë, ishte filmi i parë në Shqipëri, që kinemaja ishte tërsisht e realizmit socialist, ku heroi kryesor nuk ishte heroi punës. Bravo. Ishte anti-heroi. Bravo. Kaj. Dhe prandaj kam mbetur ai film. Dhe prandaj filmi se ishte anti-heroi. Pati rëndësi madhe, pati rëndësi madhe ideologjike, pati rëndësi madhe tek njerëzit që kuptuan që më në fund dy njerëz mund të dashurohen edhe jashtë traktorëve, jashtë tornove, jashtë arave etj. Viti doli në vitin artistin për dy njerëz cilët nuk bënin asnjë heroizëm. Bravo. Ky ishte thelbi i filmit. Në vitin 1900 ishte e mirë. 1900 filmi. 81-shin ai pyton. 9 vjet para se ndryshim, 90 vjet para se të ndonin ndryshimet. Ti curi atëre ke qenë i vogël fare, sa ke qenë atko? Një vjeç. Një vjeç ke qenë, se ke parë atë film. E ka parë më vonë me shumë mundësi. E ke parë vërtet? Po nuk e... Nuk arin dot. Ne që patëm një moment... Filmi duhet parë në kohën e vetë. Filma, ata filma, po ta them edhe këta, ata filma për kohën sot janë relativisht kaluar. Nuk mund të është e vështirë. Po ta perceptosh diçka të tillë në kontekstin e kohës, kupton që ishte një hap për para. Ishte një vjeç më curi atëre. Po. Gjithë kemi qënë një erë një po, pra, po. E, do japë janë në surit. Po. Po dhe filmat tjeri, legalet, vajzën e kordelet, kuqe, balë për balë, balë për balë, e, Ben, balë për balë, së pre filma, po jo? Me bujar lakon me këta. Shumë, nga filmat më të mirë. Ta. Njeri u me top. Po, po. Të shonë në sy. Po. Dhe shumë të tjera nuk ka qef të menin e të pjesën e kinematografisë. Edhe pse duhet thënë që Ajo duhet të fituar më tepër, sepse në qëfëse ka në një shpresë që të rëzoj dikush një piktor, që me gjepë sturmat, anti-heroi, anti-doti, duhet ishte përish një aktor. Po tjetë për këtë nuk ndodhë kur. Vetëm për këtë ndodhë. Dhe kam pasur piktor në shfaqje, kur bëja regjizu. Me audiencat politike që kemi ne, anti-doti për të që me gjepë sur një piktor, duhet ishte një aktor. Bravo, Suri. Pra duhet i japësh për shumë... Je i madh, Suri, ma ke kapur... Se unë jam më kot historia të kjo pjesë Benis kishte qef pot, është po dhe do të kalohet. Besoj që pse nuk kandidon Ben? Tani ishte la përcurin. Besoj që jo, jo, më fal fare se ne ikën koha. Besoj që rëndësishme është bëhet duhet bërë politike mirë. Profesionet kanë rëndësinë e tyre. Mua profesioni im ka ndihmuar në jetën. Regani aktor ishte. Jo, un kam qenë aktor. Ima gjepsi turma. Në fakt Ben, regjizori. Si pra, njef skenën, patjetër. Ajo që më ka ndihmuar hipokrizinë në kuptimin e artit teatral, se hipokrizia në vetë vete, hipokritët janë aktorët. Shiko, është të përgjithme se s'kemi ko, por në fakt, njerëzit janë të profesionit nuk aktorin e ashtë jetës. Po të shofë është ti për shumën një nga aktrimet më të bukura që kam parun, dhe tasaj hipokrizia dhe tasaj loje, ndodhin në datë 25... Prill. Prill. Se? Se? Më dzirë ti, po të më dzirë mua Edi Ramën në 25 prill në deklarat, po ta keshë. Ledi o i ke?
Ja një sekond. Lidhje, kja do t'i foto të diket ledhje, se më duke se i kemi pasur momenti që... Varet, qëfar deklarat e kërkor një ma? Jo deklarat, jo foto do beni. Për një foto, nëzirë foto të akujtosh. Jo, jo, foton e Ramës, kap një frem, lidhjo, foton e Ramës në 25 prill, kur doni në fund që ishte i mërzitur, dhe foton e Bashë në 25 prill që ishte i gëzuar. Ja, shifi, ku i ke? Do më thënë, në orën 9, datë 25, a i tha që unë jam i humbur. Dhe kjo tjetëri shkëlqen dhe e ka edhur vështrimin lartë nga ardhmja, sepse është i fituar. Kjo e di që ka fituar dhe loz me atë, si me një qilimi, që pse? Që a i të mos thot që pati probleme ditën e zgjedhjeve. Per ishte ajo, ishte bravo, jam dakord. Si mund fitoj, ma shpjegoti, si mund fitoj psikologikisht kjo ndaj këti? Kush kjo ndaj këti, du t'i vësh emra, sepse publiku... Si mund fitoj Bashë ndaj këti? Kura i bën të loj psikologike dhe kjo i bje brënda. Po si ka mundësi, më burë, Beno... Si mundet kur njëri e adhuron tjetëri dhe po t'je idulli im? Si ka mundësi kur tjetëri i përgjigjet dhe gjoj, thot, se ti e djali mirë, ti e artisti, thot. Kjo është artisti, thot, ati e ti e artist. Ka qështë e gjitha. Kjo është kjoja. Desha tem që... Da e them unë që vetë juve ku t'ishtë ati doti në këtë pjesë. Jo, desha tem që unë kam pasur edhe kam miq artist. Artistët nuk gënjejnë në jetë. Nuk aktorë një jetë, thodi. Nuk aktorë një jetë. Aktorë vetëm në skenë. Merë mikë tanë, po themi, merë, po them, Timof Tokon, merë Bujar Lakon, merë, ku di unë? Bujar i shkretë në djesë pasë. Bujar i djesë pasë, aktorë i madhë, në këpëton? Po flasim për njerës, njerës që i njifën publikisht. Natyra artistike, po, të hapur, të gëzuar, por jo, nuk aktronin me njerës, është sinceritet. A i sinceritet, bile i ndimon. Por kjo është pak e rëndësishme, në analizë fundit. Vinë mjek, kanë dalë jurist, kanë dalë ekonomist, kanë dalë nga çdo fush. Gazetar, shumë të mirë. Pra, nuk është e rëndësishme profesioni që ke pasur. Është e rëndësishme nëse profesionin që ke pasur, ke ditur të bësh mirë. Curi fjala për ty. Në qofse nuk ditë bësh profesionin tënë të parë mirë, nuk ke në i shansë për të bërë të dytin. Ledion, e 20 bje gongu që më baron për një mami, edhe në të bëjmë një pausë vogël. Dhe bëjmë një fluturim në hapsirë, pip, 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 dhe 20 se kam celulari me vete, Ledion, kujdes. Curi, kjo është momenti jotë me imamin. Jam kurios atë di, ore, imami kërkon reform të thellë në PD, që do të thotë, si që tha përpara, Basha e kam bëruar misionin, që se a i një në PD, a i nuk fiton kur, thotë imami, 2025, si që tha, ka deleruar, Rama fiton prapë mandatin e 4, dhe rritë dhe në 2019. Atë edhe, Curi, cile është pyetja jote sot, pyetja jote sot qels për Ben imamin? I cili nuk dihet akoma nëse do kandidoj për shefin e opozitës apo jo. Do na i thot pas pak. Më shumë se sa pyetje, unë do doja të bashkanalizoj. Kur të pyetje, po. Një të koment, do doja të bëj një koment. Sepse zoti mami do i shmangë pyetjes fiks që a do jesh ti ai i cili do e sfidoja. Nuk është akoma, nuk do ta thot akoma. Kështu që unë doja të hyja në koment. Unë e di mirë që zoti mami është një dashnor, dashurues i filozofisë, i dijes. Pra është një filozof. Kjo është e saktë. Nuk jam një filozof, po njëri që i dua dije. Kuptimin e parë të fjalës. Çdo njeri që do dijen është dashnor i dijes, i urtësisë, i sofisë, pra një filozof. Dhe ajo që kërkon imami, këtë u mundova unë të kapje mes rreshtave, nuk është asgjë tjetër veç se një pikë ndryshimi historik në PD, apo jo, një ndryshim e cila do ta shndronte PD-n nga ajo që ka qenë këto 30 vjet. Dhe... Jo që ka qënë gjatë 30 viteve, se ka pasur momente shumë të mira në këto 30 vite. Mirë, dhe një sekundë imam, mos në prej, a mund të arëfeshën vetë në dytë direkt të imamit? Jo, imami, jo për a i, me që e kemi këtu, të më përqenë dhe shumë, po të mund të bëje. Në vetë në dytë njësë apo shumë? Jo, të njësë të imamit. Mirë. Vetë në dytë pra ti, pra në vëndë të thuash a i për imamit, thua ti që me që ke këtu. Mirë, këshu që... Ju po bëni thirje për ratio, racional, këtë thatë. Dhe mua më kujtuan dy momente të jashtë zakonshme të historisë të filozofisë dhe të mendimit njërzor, ku njërzimit jeshtë bërë paka shumë kjo thirje për ratio. I pari e bëri Sokratin në Athirën e para 4 shekujve, dhe i dyti e bëri Hegeli në Gjermaninë e 1700-1800. Të dy folën për ratio dhe për dy ndërgjegje, dy të ndërgjeshme, dy koshienca. Dhe pastaj do mundohem të dalë, a mund të ndodhi kjo apo jo? Se ne kjo nga pëlqen të logarisim, të ardhmen, të parashikojmë. Po sigurisht, vetëm projektojmë të ardhmen. Edhe pastaj, sot për shumë po japim njerëzve një mënyrë se si. Po pati e kaluar asë në akot ma zje, është fare eksituse.
ka dy ndërgjegje të cilat përplasen me njëra tjetrën. Është ajo individualja dhe ajo kolektivja. Në Athinën e lashtë ekzistonte harmonia sepse kishte një thjeshtësi mendimi dhe njerëzit në përgjithësi mendonin me mendjen e polisit të qytetit ose me mendjen e shumicës ose me mendjen e liderit. Pra shumë pak mendonin me mendjen e tyre, edhe pse ai qytet prodhoi filozofë të mëdhenj. I pari që shkatërroi këtë gjë, këtë që doni të bëni ju, të futi the ta i the ner, ishte Sokrati, i cili filloi të korruptonte të rinjt, kjo ishte akuza që i bën. Duke i ftuar ata të mendonin me mendjen e tyre. Në dialogjet e tij, pyetja ç'është drejtësia, ç'është liria, ç'është politika, merrte përgjigje të ndërgjegjes kolektive. Pra njerëzit përgjigjeshin siç duhet ishte, ose siç u ishte thënë, ose siç e kishin gjetur. Se duhet të shkoj tani si do përgjigjen antarët e PD-s, prandaj u futa në këtë. I pari e bëri Sokrati, e vranë e helmuan, sepse Sokrati tentoi të prishte harmoninë e Athinës, si kundër imamit, tani po tenton të prishte harmoninë e Partisë Demokratike. Prandaj bë këtë paralelizim. Po shtrojmë pyetje. Ja, ky është misioni që dua. Po ngrem analizën. Mision Sokratik thotë. E bëra sot sepse është Zoti Imami, se nuk do ta bëja me një të ftuar tjetër, se edhe nuk të çojnë aty dot. Zoti Imami. Se vokacioni i tij e ka pasion të papar. Ja ta vazhdoj. Apo do në një moment ndryrje. Jo. Për shumë shekuj një, Për shumë shekuj njerëzimi ra në obskurantizëm, në errësirë dhe sërish mendoi me ndërgjegje kolektive. Da. Deri tek Hegeli pas 24-23 shekujsh, i cili rikthehet dhe na jep një term të ri që quhet Geist. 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 Geist, frym. Një përkthim i thjesht do të ishte frym ose mendje, ajo që anglezët do t'i thonë ghost. Nuk duhet marr si fantazm, po ghost është pneuma, pnevma e grekëve të lashtë. Pneuma, pnevma, Geisti, ghosti, fryma mendja, është jo truri, po pjesa më e lartë frymore, nousi i Aristotelit, i mendjes tonë, e cila ku... Tu jemi një program politik, e cila... Do të bëjmë një program posaçëm për këto vetëm me ty mund ta bëjmë këtë me asnjë tjetër. E cila mendje, kur kultivohet dhe ngrihet, arrin në pikën kulminante të lirisë. Kur arrin mendja njerëzore në pikën kulminante të lirisë? Sepse Imami po i fton demokratët të mendojnë lirshëm, me mendjen e tyre. Arrin kur kjo mendje e koncepton në realitetin në mënyrë racionale, ashtu siç e mendon ajo. Do të thonë jo siç e mendojnë të tjerët. Kur shkëputet ndërgjegja ime individuale nga ndërgjegja kolektive. Tani iku filozofia e mbylla këtë. Dhe vim tek Zoti. Ai natën vjen. Do të vazhdon dhe pafund kjo rrëfim. Ky është emisioni. Do ta bëjmë herë tjetër. Po e dhash kurse të kemi kafe jashtë. Ky është emisioni që dua. Njerëzit dhe mërzitë nuk kanë djegën dot. Tani për ta. Tani gjithë këto e sillim tek Imami. Te Imami po. Imami po i bën thirrje, po them unë, po mendoj unë tani që po i bën thirrje opozitës, antarëve të Partisë Demokratike, pa e vënë veten si një lloj antiheroi kundër Bashës, që të mendojnë me kokën e tyre, që të mendojnë lirshëm, të mendojnë me ratio. Nëse të lexova unë drejt. Pa dyshim që harmonia është thelbi i vizionit politik grek vetë vjetër. Po, harmonia nuk është me bukur, se harmonia është... Thënë, harmonia shkon kra për kra me thjeshtësin, me të qënërit të thjeshtë. Dakor, po. Hegeli tani na fut në tek dialektika historike. Unë desha të dalë tek dita. Ta shpjegoj unë, nëse 2500 vjet ai fusni dot Partinë Demokratike, po, në një moment, ja të bëj pyetje. Bëja pyetje pastaj. Ai fusni dot Partinë Demokratike në një moment zhvillimi të dialektizmit, dialektikës historike, ku Basha do të ishte teza, ku Imami do të ishte antiteza, dhe ky konflikt të prodhonte një sintezë të re. E kuptova. Vetëm kjo e kuptova, e tha pyetje, e kuptova. Vetëm kjo mund të prodhonte ndryshimin. Edhe një herë. Unë mund të jap dhe përgjigjen. Po, unë mund t'ja përgjigje si do sillej Partia Demokratike. Po tani jemi në pyetjen ju e çoni dot kjo Partia Demokratike në pikë vizje filozofike. Prishtin dot harmoninë. Je i mbaf, mos vazhdo më. E dyta. Po të flasim shumë shkurt, vetëm një fjali teori politike është. Politika është arti bashkëtesës. Thomas Hobbes, pik edhe mbyllet. Këtu flasim si mund të bashkëtojmë. Si mund të bashkëtojmë në një parti? Nuk po flasim tiki bashkët, vrasim bashkët, apo të bëjmë diçka të tillë. Po flasim mbas katër dështimeve, lë vendin dhe se është provuar që nuk fiton. Nuk kam më pik pyetje. Dhe të shofim, të zgjedhim, më të përshtatshimin për të fituar
dhe për të bërë këtë ndryshim të nevojshëm brenda PD-s. Sepse në pikpamje praktike, dhe unë vërtet, jam njeri që po themi e duat djenë, po unë vi nga veprimi, nga akti, sin politik, sin teatr. Këtu flasim për një akt, do të ndërmarim në një akt që ta reformoj rënjësisht këtë parti, t'i kthehet programit të vitit 1990, si ide të përgjithshme, t'i kthehet traditës më të mirë që kemi krijuar në këto 30 vjet, dhe të shohim nga e ardhmja, se sigurisht kjo nuk mjafton. A mund ta bëjmë ne këtë gjë? A mund të sillemi ne si njerëz normal, apo do sillemi, siç e thash, thjesht mbi bazën e fuqisë? A do të ketë sukses? E gjithë përpjekja e njerëzimit, e gjithë përpjekja e njerëzimit është kjo luftë midis kësaj arsye dhe kësaj fuqie, e cila nuk është irracionale, që e shpjegove dhe në terma hegelian apo në terma sokratik. Nga pikpamja e veprimit, kjo është një veprim i thjesht politik. Ka humbur 4 palë zgjedhje, duhet largohet, ka një tradit tashmë në Partinë Demokratike, ka një tradit perëndimore europiane. Mund ndodhi me parti që janë ideologjike, parti komuniste, apo po themi postkomuniste, apo postfashiste, që fitojnë, humbin, por liderët atyre janë lidera ideologjik. Tu nuk flasim, partitë mëdha, seriozët, qendrës, djathtë, të majtë, në Europë, edhe ish komunistë italianë, ndrojnë, ndrojnë. Ish komunistë italianë ndrojnë edhe për një palë zgjedhje lokale, jo më për zgjedhjet përgjithshme. Kjo është thirrja ndaj arsyes. Nuk duam të iluminojmë njerëj. Jemi të iluminuar që të gjithë mjaftueshëm. Si mundet mbi këto gjëra që dimë për këtë vend, të jetojmë së bashku dhe të prodhojmë më të mirë që mund të prodhojmë si parti, dhe është një gjë e qartë. Nëse nuk reformohet Partia Demokratike, e ardhmja e vendit do të jetë akoma më e vështirë, akoma më e keqe. Nuk mund të... Ky sistem nuk ekziston, nuk krijon dot balanca, po qëse nuk ka opozit. Sistemet autoritariste, sa do që ka teori edhe për këtë gjë, sistemet autoritariste krijojnë balanca të tjera të brëndshme, edhe mbretrit. Do më thënë, nuk janë demokraci, po krijojnë disa balanca. Kur mungon balanca në demokraci, e cila bëhet nga opozita, shumica është e pakontroluar. Kjo është rënd. Kjo duhet ka përcyer. Interesi i vendit duhet na përfshijë ne si PD, të reflektojmë për gjendjen, të reflektojmë për partinë, të shohim mundsinë ta ngrejmë partinë, po nuk bëm një parti më të mirë se tjetra. Status quo-ja ja jep sërish Edi Ramës. E kam thënë në 2017-ën, po vazhduam këtë rrugë, do të humbim 2021-in. Vazhduam në këtë rrugë. Do të humbasim 2025. Do të humbasim 2025-ën, po vazhduan po pra mbas 2025-s, nuk e di, do vazhdoj të them edhe mbas 2025-s. Unë nuk e kam mbyllur gojën këto 30 vjet në këtë vend. Me thënë drejtë, nuk e kam mbyll më shumë se 30 vjet. Që kur jam qenë koshien se çfarë është komunizmi, pra aq sa kam mundur nuk e kam mbyllur gojën. Jo se kam marr flamur, as nuk jam djegur si ai çeku në sheshën e Tiranës, por bindjet e mia aty ku kam pasur besimin, kam thënë edhe përpara. Do të flas edhe mbas 4 vjetësh po të jetë e njëjta situatë. Do thuash ti, o Ben, çfarë bën? Ben, e ndjej si detyrim qytetar, o Ben, si detyrim moral, si detyrim ndaj vetes, si detyrim etik si qytetar i këtij vendi. Kaq. Po. Si përfundim. Po. Pyetjes që kanë kemi shtuar në ekran, Ben Imami, shefi i opozitës. Pyetja është kjo, dëgjoj. Nuk janë hapur zgjedhje. Pyetje, mos ta ndro. Nuk ta ndroj. Nuk janë hapur zgjedhje. O, nuk them. Nuk janë hapur zgjedhje. A ke si ambicie? Kjo është. Nuk janë hapur zgjedhje. Ne si grup, grupi për PD-n, pa tjetër, dhe këtë kam paralajmëruar, grupi për PD-n, me qënë se ka një koezon të mjaftueshëm, edhe pikpamjesh, edhe mardhënjesh, besoj që do të arrim të nxjerrim një ose më shumë, si ta vendosim, kandidat, në mënyrë që zgjedhjet e ardhshme në parti, dhe për këtë e kam paralajmëruar që nuk mund t'i fshihet, nuk mund të futet në asnjë vend. Po janë tani korrik. Të shohim kur janë, se mund të jenë edhe qershor, siç u tha sot. Pra, mos bëjmë pa bërë supozimet, nuk duat bëjë supozime për gjëra që nuk i di dhe ku do të shkojnë. Por, kur do që t'jenë, në qershor, në korrik, në shtator, keni gati? Ne, jo, jemi në fazën që duhet bisedojmë për këtë çështje, që ky njeri, për humbjet që ka pasur, që janë humbje seriale. E çfarë u tha ajo?
Po, do të mbarojmë ju kandidatin. Do të mbarojmë të bisedë. Do të mbarojmë të bisedë. Okej, e keni ju kandidatin gati? Dhe në çfarë? Do ta bëjmë gati kandidatin. Sot të mund të thuash jetë. Jo, nuk mund, absolutisht jo. Unë them që çdo kandidat i paprovuar që ka një eksperiencë në PD, mund ta bëjmë më mirë se Lul Basha, që është provuar që se bën dot. Mund të mbështesim një kandidat që ka dalë, mund të mbështesim një tjetër që ka dalë. Mund të nxjerrim një nga. A do mvish prapë, do mvish prapë në studio? Do të vi patjetër. Do vazhdoj kjo bisedë. Kur të duhet. Do të qenë pafunduar. Patjetër. Ej, ishte Beni Mami i kënaqësisë pa parë. Kshu e lam sonte. Në 21:40 do binte gongu. Beni është i mirëpritur këtu studio sa herë që ai ta ketë të nevojshme se do të thotë diçka. Ben, e ke të lirë të hapur të studio kur duash. Faleminderit Çani. Faleminderit. Do takohemi së shpejti. Falenderojmë Beni Mamin me muzikë dhe dua trokitje. Miq, miq, ja ku shihem misterisht sonde, sigurisht me partnerin ton të pandar UIMB, shoqëruesin besnik të çdo të premte. Ditë kujton të ndihesh i gjallë, i shëndetshëm, të jetosh jetën plot energji dhe optimizëm. Zgjedhjet mbaruan, por të paktën, ej, kujdes, si shtot Gimzeqo, mos pini dhera, gëzuar gjithve. UIMB. Miq, Nami me kuponat e uljeve në QTU sot. Mason dhe mua të shpia broshurën, ja ku është. E, ja ku broshura. Me erë të shpia broshura QTU se papar. Ta të QTU se janë papar. Broshura me kupona, po po, ja do e tërgoj tani. Janë njëshat të këtate QTU se, edhe kanë ide originale. Kjo broshurë do të tregoj tani është mbushur me kupona ulje për dyqanet e QTU-s. S'ka ndodhur ndonjëherë. Ju mund të zgjidhni kuponin e uljes dhe bleni me ulje produktin që zgjidhni vetë. Mjafton të prisni kuponat dhe me kuponin në dorë shkoni në dyqan. Shkoni në dyqan dhe zgjidhni produktin që doni me ulje e zgjedh vetë. Putain. Syze dielli për shkakun dua unë e zëm. Kështu që po marr kuponin 50%. Super e kam edhe këtë për këpucën. Ja, vetë me kupona kjo broshurë, dhe të regoj. Me 35% e Zheox, cilësi e papar. Apo atlete më mirë, po pa tjetër. Kam kuponi 30% në Sport Vision. Po kujdes, kuponat vlejnë deri të djelën në darkë. Kujdes, zitoni deri pas nesër. Kështu që ju mbeten dhe vetëm 2 ditë kuponat i gjeni dhe broshura që kam britu në shpinë tuaj ose në QTU. E gjitha është rëthe, ja shikoni, një sekundë dhe bjo. Mosik, mosik, mosik sekundë, një sekundë. Sekundë dhe ja. Ja ku janë kuponat, ja shive. Shive qik. Preje vetë kuponin dhe shko mere me ullje. Një shka. Një shën të të tullës. Miq! Miq! Nami zi në Teoren dhe në datën 17 maj. Pra dhe 3 ditë, dhe ju do gjeni 10 produkte me super oferte qëndra Teoren në zemër Tiranës. Dhe gjithë sektorën ndryshues nga Eglo, elektroshtëpiake, hidrosanitare, bojra, Teoren, ka menduar dhe për ju që nuk keni mundësi të vizitoni showroomin. Futuni tani urgjent në teorin.al, ose në diqë në rjetët tona sociale, Facebook dhe Instagram, na thot Teoreni. Rjetët sociale dhe Teoreni, Facebook dhe Instagram. Teoren, me thonë shkuani Teoren, dhe mund të shikoni qëndra produkte në ofertë. Transport i falas në gjithë Shqiprim. Teoren your home, Teoren shpia juaj. Ej! Dhe para se të rikthehemi, desha të kujtoj dhe njerë, se ky është momenti pas pak që ne të rikthehemi në studio me Arjan Curin, për balë ti do të jetë sonte. Me njerë pas Beni Mamit, Grita Duma.